Jemi rikthyer sërish në studio dhe jemi në pjesën e 4 të emisionit. Do të shkojmë tani me Marselin drejt për drejt nga qendra e Tiranës me temën që Marseli ka zgjedhur për të pyetur sot qytetarët në këtë mëngjes. Marsel, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Cila është tema që ka zgjedhur sot? Një temë e cila Po, tema që kemi zgjedhur është se cili nga ne çfarë i njohim vetes, një arritje apo një cilësi sa më të madhe që i njohim vetes. Arritja është ajo që kemi arritur në jetë, ndërsa virtyt apo cilësi që mendojmë që kemi ne si njerëz. Zakonisht kemi gjykuar të tjerët, por tani ka ardhur momenti për të gjykuar veten. Si e shohim ne veten tonë? Kjo është pyetja që kemi për shumë interesante tema që ke zgjedhur sot, Marsel. Do të përpiqem për të marrë qytetar megjithëse janë me nxitim dhe ndodh gjithmonë që sapo ne dalim ndodh kështu sigurisht një bombë, të gjithë largohen, është çështja e kamerave, por do të përpiqem për të marrë sikleti që kanë qytetarët nga kamera. Mirëmëngjesi. Një pyetje shumë e shkurtër, cila është një virtyt apo arritje që e njihni më shumë vetes tuaj në jetë? Vetes tonë. Ka shumë gjana, burë, e kupton. Një arritje që keni bërë në jetë që si jeta shumë gjana tani edhe s'kupton. Një arritje, një punë e rëndësishme, një shkollim, një gjë. Çfarë gjana se ka si jeta ku nuk kuptohen më apo të them, ora? Nuk mban mend një specifike. Zotëria kishte shumë gjëra që njihte vetes, si virtyte, si arritje, saqë as nuk i mbante mend që ti kuptonte. Është gjë e mirë që qytetarët i njohin vetes shumë gjëra pozitive, shumë aspekte pozitive. Më mirë ta njohësh veten në këtë formë se sa ta kritikosh veten për gjërat që nuk e arritur. Kështu që kjo është një mënyrë e mirë të menduari për të ecur përpara. Po, njeriu duhet të ketë vetbesim, me këtë jam shumë dakord me ty, kështu që do të përpiqem të marr një tjetër qytetar me një vetbesim po kaq të lartë, por pak më të ulët sa të na përgjigjet. Jo kaq të lartë sa mos të shkojë në përgjigje. Mirëmëngjesi. Një pyetje shumë e shkurtër. Mundet? Më thuaj një arritje që e njeh vetes, një virtyt, që thua unë jam kështu, jam i ndershëm, jam i saktë. Ora më jep na një lek ti të flasun. Po si, vetëm me lek fleti, po fol për veten tënde më zotëri, s'do flas për mua. Ai avokati çaresh, çfarë bën ai me lek? Nuk e kuptova zotrin, ishte shumë profesional në atë që po thoshte. Ne na duhet live për të nxjerrë çadrën, sepse sapo filloi shiu, po sigurisht ne nuk do ta ndërpresim këtë transmetim. Do përpiqemi që edhe në këto kushte të kemi mundësinë për të marrë qytetarë të tjerë duke ndihmuar ndoshta edhe me çadër. Mirëmëngjesi, ti u ndihmoj sa të hapni çadrën? Ju më përgjigjeni, më fal. Po se dëgjova jo, mendova se do të ndihmoja me çadër. Po përpiqja vetëm për ta ndihmuar me çadër, por me sa duket e kishte problem kamerën. Ne kemi parë që shumë qytetarë kanë problem kamerën, nuk është qëllimi ynë për t'i vendosur ata në siklet, më shumë ishte për të vendosur për çadrën. Gjithsesi do të përpiqemi për të marrë të tjerë prenoncime për të parë nëse do të mundemi, nëse ka zotëria apo zonja që do të na gjigjen. Kam një zotëri që po vjen, në radhë të parë do ta pyes. Mirëmëngjesi, mund të bëj një pyetje? Okej. Ja edhe ne një kështu edhe për ç'a do bëjmë? Më thuaj një virtyt që e njeh vetes tënde. Një gjë që ke arritur në jetë që thua bravo më qoftë, ose një virtyt si njeri. Kam qenë punëtore madhe, me dirësën e ballit kam ecur gjithani, kurse shteti, qeveria e Salës më hoqin na puna pa një të drejtë dhe më ka lënë me 100.000 lekë pension. Që keni qenë punëtor, kjo është arritja më e madhe, realizojnë dhe unë ju përgëzoj. Punëtore madhe sa s'ka më. Ju përgëzoj për këtë, ju përgëzoj. Na duhen njerëz shumë të ndershëm dhe përgjithsisht shqiptarët janë njerëz të ndershëm. Reinaldo, kështu që ky është një konfirmim se si pjesa më e madhe e popullsisë janë pikërisht në këtë lloj gjykimi për veten e tyre dhe mirë bëjnë. Do përpiqem të marr një tjetër zotëri. Mirëmëngjes zotëri. T'ju bëj një pyetje si mëngjes. Cila është një arritje apo virtyt më i madh që i njihni vetes tuaj? Nuk kam gjë për të thonë. Kujt stacioni Elin? News 24, emisioni i mëngjesit. Më thoni, nëse do përshkruajt veten tuaj një virtyt. E jam i sigurt që fillon me ndershmërinë, por më thoni një tjetër që ju ja njihni më shumë vetes tuaj. Unë vetes time e nxjerr në dritë që ika nga Fieri edhe në Tiranë, që më hap rrugën nga Sali Berisha. Pra po thoni për zgjuarësia, ë? Menduat gjatë? Apo jo? Menduam gjatë, e hapja ai të aty mundësin për të falënderuar. Sali Berisha është për të falëndruar. Për falëndruar ju, mërë zotëri, që e menduat tjerë si rrugë, se mund të rritit prapë në Fier. Jo, po ai... Virtyti juaj kush është? Unë e kisha ëndër që të bija në Tiranë. Virtyti juaj?
Kjo është, këtë e kam si virtut. Është falenderues, Pra, kjo është arritja zotëria, më e madhe kjo është që një kemi virtyt. bërë. Marcel, zotëria është falenderues ndaj Sali Berishës. I lutem Zotit, Edhe që jeni falenderues virtyt është. po, faleminderit dhe juve. Faleminderit dhe juve. Paqet punë sa më shumë. Shumë faleminderit. Mirë, Marcel. Këtu ishin disa përpenoncime, do të përpiqemi. Nëse e Po? shikon që është e vështirë teknikisht për shkak edhe të rreshjeve të shiut, unë falenderoj për intervistat që ti na solle, se është e kuptueshme që kamera edhe do kushtet veta për të bërë intervistat tilla, por nëse është e mundur, mund vazhdojmë, nëse jo, e ndërpresim këtu me Marcelin, duhet kuptuar edhe vështirësia e terrenit, në momente tilla kur fillon shiu papritur, duhet që të kujdesemi edhe për Marcelin, edhe për pajisjet teknologjike që kemi në terren. Faleminderit shumë Marcel për zërat që na solle sot. Gjithsesi, po. Shumë faleminderit dhe juve. Mirë, kemi qënë me Marcelin dhe kemi ardhur në fund të emisionit për ditën e sotme. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë do të ritakohemi sërish nesër në të njëjtën orë me të ftuar të tjerë dhe tema të tjera interesante për diskutuar së bashku. Faleminderit.